Përshëndetje të nderuar shikues. Sonte në Argument Plus, siftuar është Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, zoti Hekuran Murati, me cilin do të diskutojmë për gjendjen e përgjithshme ekonomike në vend, shkallën e rritjes ekonomike për të cilën flet qeveria, projekt buxhetin 2022, pakonin më këmbjes ekonomike, rritjen e çmimeve të produkteve, të konsumit e çështje të tjera. Me Ministrin Murati do të flasim veçmas edhe për pakënaqësitë në shëndetësi dhe arsim, ku sindikalistët kërcënojnë me greva e protesta nëse nuk procedohet ligji i pagave. Ministër, mirë se erdhët në intervistën tonë. Pra po e nisim me këto pakënaqësitë shumë të sociale që janë shpërfaqur kohëve të fundit në vendin tonë, patëm dje një grevë tetorshe në sektorin e shëndetësisë, po ashtu sindikalistët e arsimit i kanë dhënë një ultimatum qeverisë që nëse deri në mars nuk procedohet ligji për paga, kanë kërcënuar në farë forme se i kem dryt gati dhe do t'i mbyllim shkollat. Si do t'i përgjigjen e gjithë këtyre pakënaqësive? Që ndërlidhen me ligjin për pagat. Po tash, nuk mendoj se ajo është gjuha dhe qasja e duhur, sa i përket pra trajtimit të çështjes. Ne kuptojmë të gjithë që ka nevoj ndërhyjet në shumë sektor, ka shumë probleme që janë grumbullu, me gjitha të kësaj qeveri i duhet t'i pët kohë. Pra si kur të kishin qenë gjitha këto ultimatume dhe këto kërkesa të parashtrume në vitin e fundit mandatit, pa tjetër se do të mirë kuptoheshin. Ma dje po besoj do të kishin pështetjen edhe të populatës gjerë. Mirë po aktualisht tani për tani në endë si kemi bo një vjetë si qeveri. Kështo këtu edhe faktin që kemi një situatë pandemie, do më thonë gjitha këto të lashe që i kemi të rashigu, jemi duke mundu me i adresu, mirë po për zgjidhjen e problemeve që janë grumbullu tashmë, përsa e sa vite, merë pak sa kohë. Nuk mund të zgjidhe gjithë problem brenda një viti, ende pa u bo një vit. Mendoj që është e pa drejt dhe e pa sinqert, pra të pretendohet se qeveria nuk po bën mjaftushëm, apo qeveria nuk po i adreso kërkesat, kur bëhet fjallë për fillim të mandatit. Po të bëhej edhe njerë, si që thash, po të bëhej kjo në fundin e mandatit, dhe po të mos si kishim adresu për gjatë tër mandatit, si që kanë ndodhë me qeverit e kaliume, dhe më thonë e kanë përfundu mandatin pa e adresu këto probleme, atërë edhe do të kuptohej dhe do të shihej si diçka e sinqertë. Pse i keni cilësu greva me motive politike? Po pikrisht për ta që e thash, dhe më thonë, nëse një qeverie nuk i për të fat... A nuk kanë të drejt punëtorët të kërkojnë drejtën e vetë? Punëtorët kanë të drejt... Këtë rast është në pytje ligji për pagat, për cilën e dim gjithë se si ka rjedhë procesi rreth ti, që gjykata kushtetuese e ka refuzuar për shkak të pabarazive të shumta që ngjitet në kuadër këti projekt ligji që është miratuar në vitin 2019. Po, pyetja është, kur pritet të procedohet ky projekt ligj me cilin rrjedhimisht do të rriten pagat në këta sektor dhe në shumë sektor tjerë? Tash, punëtorët kanë të drejtë të kërkojnë, si kur se cili, ka drejtë të kërkoj kushte më të mira, kërkesat janë legjitime. Mjetët e përdorura, pra greva në kohë pandemie dhe ndalje punës edhe për shërbimet që janë jetike, nuk mendoj se është zgjidhja e duhur. Pra kërkesat janë të drejta dhe legjitime të punëtorve, por organizimet e grevave në këtë kohë, për një qeveri që sa po e ka marrë mandatin, konsideroj që nuk kanë qëllime dhe synime sinqerta. Andaj, konsideroj që edhe punëtorët shëndetësorë, por edhe ata arsimorë nuk duhet binë prej, pra e këtyn e thirjeve për të ndërmarë këso masa, këso veprime, kur ne ende jemi në fillim të mandatit dhe kemi thënë që po punojmë ligjin e pagav, ajo pun do të realizohet, mirë po si që thash merë pak sa kohë, ju gjitha gjonat mund bënë për një herë. Flasim pak me shifra, paga aktuale e mjekut specialist është 600, me ligjin për paga parashihet të bëhet 1200, për infermierin 400 është, parashihet të bëhet 525, mjeku i sapo diplomuar që aktualisht merë pagë 502, ti bëhet paga 800 euro. A do të bëhet rritja kësisoj? A është kjo zgjidhje si që ka parashiku ligji aktuali cili u kontestu? Tani, ne kemi një ligj i cili u është premtua së kohë e sindikatav, njësoj dhe është fridzu për qëllime elektorale pak para zgjedhjeve. Apo jo? Edhe është miratu në kuvend, me gjitha ndërhyrjet ku jenë plëcu gjitha dëshirat e mundshme, edhe pastaj ka dalë që është i paralizushëm dhe i pasbatushëm. Tani, sa i përket shifrave konkrete për sektor konkretu nuk mund të flasë. Sa ajo do të dihet gjithësësirë në fund. Forcën bugjetore të shtetit. Do dihet gjithësësirë në fund. Mirë po, ne duhet të kemi parasysh që kjo qeveri ka vullnet për me imbështet.
punëtorët. Mirë për nuk konsideroj që mënyra që disa prej sindikatëve kanë zxedhë të trajtojnë këtë qështë, është mënyra e duhur. Vetëm pra për të këthy, janë këto qeverit kalume që kanë premtu sa e sa herë, rritje paga është gjithë gja, mirë po më tregani kur ma parë, dhe më thonë, se sa këto dy vitet e fundit, në në qeverisin Kurti, personeli shëndetësor, pra, janë mbështetur më shumë se tani. Dhe më thonë, tu fillu prej shtesave, e tu fillu prej mbështetjes, pra, edhe me mjetet punës, nuk di që ka pas në njerë mbështetje më të madhe për sektorin shëndetësor, dhe kjo ka ardhë as pa e kërku sindikata. Dhe më thonë, pse, për shkak se ka... Funksionimin e tyre. Po, pra. Por unë po besoj që të kishe një qeveri tjetër, kur ka fillu pandemia, nuk besoj që gjaja e parë që u kishë kundër mend është tim shtesin punëtorës shëndetësorë. Dhe fati, juaj i ketë qëlloj që u emrua pikresh në kulmin e pandemisë, ndështëta dhe kjo është një prej arsujeve që ju shpeshe potencioni. Po, kemi protesta që janë paralajmru faktikisht edhe në gastronomi, edhe në sektorin e hotelierisë, kanë kërku që orari i operimit të zgjatët, të hiqet ora policore dhe të funksionoj me kapacitetet të plota, duke e nënvizu gjithmonë se miliona euro tatime derdhe në bugjetin e shtetit, pikresh nga gastronomia dhe hotelieria. Ndërsa afro 3.000 punëtor në këta sektor thuhet se kanë mbetë pa punë dhe janë në krizë ekonomike. Si do t'i përgjigjeni këtyre kërkesave, duke pas parasysh që tash jemi në një situatë tjetër pandemike, kur shifrat fatmirësisht janë ulur dukshëm, patë masa të reja, por që nuk patë ndryshime. Jo, ndryshime ka pas, se për shkak të masave shifrat janë. Po për shembull në gastronomi, po, në këtë sektor ku po kërkohet të hiqet kufizimi, kam betur njajtë, po. Mirë, po ne, dhe më thonë, me përvojën që kemi pas në menajimin e pandemis, kemi pas që edhe hapjet e pak ujdeshme, si do mës tani kur kemi edhe këtë variantin e ri që është faq tani, mund të dhe të cilin tek situata që jo do mës dojen të mira. Pra ndaj jemi shumë vigilent, si qeveri, që të marim gjitha masat në mënyrë gëgjat kujdesur, ashtu që të mës kemi situata ku sistemi shëndetësor rëndohet. I kuptoj edhe sektorin e gastronomis për ankesat e tyre, mirë po ja që fati ka qëllu që pra për hapja të bëhet në ambiente ku ka frekuentin të madhë njerëzve dhe ku ka, do më thonë, numër të madhë të njerëzve për metër katëror. Edhe prandaj duhet të marim masa për këtë sektor. Sa i përket këti sektori, ka pas mbështetje, nuk është se që nuk ka pas, mund të ketë qenë edhe ndoshta targetimi më i mirë, por ja që këto janë instrumentet që ka shteti tani për tani, saj për këtë statistikave dhe dhënave se ku duhet të ndërhyjet e ku jo. Mirë po, kemi pas masa qoftë me rastin e mbylljes që kemi pas në fillim të mandatit, por edhe në vazhdimësi gjatë tër vitit, pra atë qarkullimin që e përmendet, si sektor, pra sillen ndikur rreth 2-3% e GDP-s ose e bruto prodhimit vendor. Dhe si rezultati kësaj, me ligjin që është miratu në kuvend, për periudën një vjeqare, pra për këtë vit, kanë pasur edhe lirim ose zbritje të vëshët të zbritur. Pra nga 18% në 8% për furnizimet saj përket sektorit të gastronomisë. Dhe nëse po flasim për një qarkullim prej 200-250 milion euro për gjatë vitit, që pritet jetë këtë vit, atër po flasim për një subvencionim indirekt nga shteti për 20-25 milion euro për këtë sektor. Do thonë që shteti është dashtë me imbledhë, për ka vendosë mësë me imbledhë nga këtë sektor, dhe me alonë që përshka këtë këtyne rasteve të masave her pas here që po ka kufizime, letë jetë, pra është marë vendimi nga kuvendit që të ketë një lirim për gjatë këti vite në mënyrë që të kenë një farloj kompenzimi sa do pak. Minister, qeveria po deklarohet se ekonomia është rrimë këmbur nga pandemia. Kryeministri Kurti deklaroj se Kosova po përjeton rritje të jashtëzakonshme ekonomike, se janë hapur 10.000 vende pune. Ku janë hapur këto vende pune? Vendet e punës janë hapur si rezultati masave që kemi ndërmarë, pra janë nga pako e rinjallës ekonomike, 1.1, 1.2 dhe 1.3. E para ka të bëj me rikëthimin në punë të atyre që kanë humë vendet e punës pandemi, e dyta ka pas të bëj me formalizimin e punëtorve, dhe e treta ka pas të bëj me punësimin e grave. Dhe që të trija këto masa, pra kemi rezultatin, nëse zga bëj, kanë qenë dikun 9.300 aplikacione nga bizneset që kanë punësu punëtor të ri për mes këtyre masave. Dhe kjo është praje shifra që nga ka nërdhë, kurse rritja ekonomike, tash, unë po i dëgjoj këto kritika që nuk është, tash, me gjitha të, kushdo që e kontestën, ne po ofrojmë shifra.
shifrat flasin. Qarkullimi i bizneseve në raport me vitin e kaluar është rritur mbi 30%, në raport me vitin 2019 është i rritur mbi 17%. Pra, po flasim edhe për një vit normal, kur edhe në këtë vit në fakt jemi në pandemi, vit pandemik është edhe 2021. Kemi edhe rritje të punësimit si tërsi, pra në krahasim në fund shtatorit të vitit 2019, kur ka qenë vit normal, kemi pas nëse zgaboj dikun 324.000 të punësuar. Në administratën tatimore të deklaruar. A janë punësime treja, apo janë ripunësu ata që kam pushu nga puna gjatë pandemis? Sepse ka pas reduktim të jarë, sa kam shumë vendë punë përshka këtë kufizimit të operimit të operatorve ekonomik të bizneseve? Edhe punësime treja, edhe rikëthim punë atyre që kanë humbur vendin e punës në pandemi, edhe formalizim. I punëtorve që ndoshta kanë qenë duke punu, por kanë qenë pa deklaruar. Po, sepse është kogja shifër të thuhet që janë rritë 10.000 vene pune në ko pandemije. Po, shifra është edhe më e lartë nëse e krahasojmë, unë pëthem vetëm për mes tri masave që ne kemi bo, në periudhën gusht tetor, i kemi të deklaruar, si të punësuar, 3.9300 persona nga bizneset. Të punësuar të ri. Po, dhe më thonë, qoftë për mes rikëthimit në punë, dikush që ka hub vendin pandemi, qoftë për mes formalizimit apo të punësuar a gra. Fokusi ju në ka qenë që duke marë parasysh në nënpërfacimin e grave në tregun e punës, të mështesim me mekanizma shtes, pra duke subvencionu jo prambi proporcionalisht edhe punësimin e grave, edhe jam krenar që kemi arrit që gjysma prej këtyre 9.300 aplikimeve pra për punësime të reja që kanë qenë, të jenë gra realisht. Ju, Minister, po proklamoni vazhdimisht rritje ekonomike, por qytetarët po ndjenjë vetëm rritje të çmimeve fatkeqësisht kohëve të fundit. Si mund të ndikoj qeveria në këtë situatë, cili mund të jetë impakti që për ta lehtësu këtë barë që është ngarku qytetarëve, edhe ashtu një pjesë me kushte jo të mira ekonomike në këtë kohë? Tash, saj përket rritje se çmimev, mund të ketë dy mënyra, dy forma. O kanë arë si rezultat i politikave të qeverisë, gjo që nuk është rasti, përshak se nuk kemi bëndë një ndryshim të politika fiskale, dhe po të bëhej do të duhej pra të ktheheshin prapa, në këtë rast nuk kemi bëndë diçka t'il, ose do të mështetë pra ta që rëndohen mësë shumëti. Ndërhyrje në çmime të cilat importohen nuk mund të bëjmë, sepse nuk mund të caktojmë një çmim për një produkt që prodhohet jashtë vendit të tonë. Nuk kemi një kontrol të tillë. Fatkeqësia jonë është që për shumë e shumë vite është neglizhu sektori prodhimit. Pra prodhimi vendor është neglizhu, është një nona, nuk është një shtetë. Qëfar mund të bëjë qeveria që të krijojë impakt në stimulimin e prodhimit vendor, qoftë edhe përmes lehtësirave në import të produkteve, që të gjindët modalitetet përshtatshme që mund t'i përbaloj bugjeti i shtetit? Tash, ne kemi vepru fillimisht në dy hapa në tandem. Hapi par ka qenë që ata që e ndjenë mësë shumëti pra këtë barën e rritjes e çmimeve, t'i ndihmojmë sa më shpejt që mundemi. Për këtë gjak kemi mbështet gjithë pensionistët, me nga 100 euro. Me nga 100 euro. Sa do të gjatë kjo? Kjo ka qene një hershme, një muj. Një muj. E pas një muj e qa më? Po, tash pas një muj, unë nuk besoj që çmimet kanë qenë dy fishuara. Për shumicën e pensionistëve, sidomos ato pensionet bazike, nënkuptohet... Besoj ministri ishe edhe, ishin edhe ju vetë, apo? Po, unë po flasë për shifra që i kom pa. Po. Dhe më thonë, nëse Franca, që është shumë fish më i zhvilluar ekonomikisht se ne, masën që ndërmerë për t'im shtetë familjet, për të mbrojt nga inflacioni, është 100 euro për gjitha familjet që kanë t'hyra të ardhura më pak si 2.000 euro në vit, që për Francën është një standard pak sa më i lartë, edhe ne kemi bot një të njohë, pro kemi mështet me nga 100 euro se cilin pensionist, se duke më nënkuptu që edhe ata pensionist shumicë atyre jetojnë në familje, cilat pra ne si kulturë, si familje kemi, jetesën në familje më gjona, pra disa generata. Me mështet njëri tjetërin financiarish brenda familjes. Tjetra gjo ka qenë mështetja familjev që realisht kanë ende më shumë nevoj se sa pensionistët edhe se familje tjera, ka qenë mështetja familjev që pranojnë asistencë sociale. Ka qenë dy fishimi mbi rritjen që ka qenë duke e marë. Pra, rritja ka qenë 30%, me fjallë tjera ka qenë 130% ose dikush që
Në të kaluarën ka marrë 100 euro asistencë sociale, me rritjen që kemi bërë në fillim të mandatit ka marrë 130 euro, kurse me këtë dy fishim për këta dy muaj, pra për muaj 9-tor dhe 10-tor, do të marrin 260 euro hipotetikisht, ajo familje që në të kaluarën ka marrë 100. Pra me këta kemi dashë sa do pak me lehtësu situatën e këtyre familjeve që kanë më shumë të nevojë. Kjo është hapi parë. Hapi dytë duhet të flasim për afatgjatë, sepse kjo, siç e thatë edhe ju, nuk mjafton, është zgjidhje emergjente. Mirë, po megjithatë duhet të bëjmë diçka. S'mund të presim derisa të realizojmë investimet. Hapin e dytë tashmë kemi bë. Kemi hap mbështetjen për prodhuesit vendor për zgjeru kapacitetet. Ashtu që të kemi kapacitete prodhuese edhe brenda vendit, dhe të mos jemi kaq të ekspozuar ndaj lohatjeve të çmimeve jashtë vendit. Po, ndaj inflacionit global. Po, sakt. Edhe për këto kemi hap masën 2.1, cilën e kemi prezantuar edhe me kryeministrin, dhe nga informatat që kam deri më tani, pra vlera e aplikimeve që kanë arritë, për që bjen duke u trajtu në VMC, është për investime të reja në zgjerim të kapaciteteve prodhuese për 50 milion euro. Do thonë për një muaj, po flasim. Kërkesa është kaq. Edhe këto investime, shpresoj që gjitha të jenë të kualifikuara dhe ta marrin edhe mbështetjen tonë në mënyrë që ti realizojmë diçka që s'ka ndodhur kurrë më parë. Pra 50 milion euro investime në prodhimtari. Në prodhimtari, në prodhim vendor që sigurisht pastaj rrjedhimisht do të ndodhë edhe rikthimi i çmimeve siç kanë qenë apo çfarë do të ndodhë. Se kjo intereson qytetarëve, po, sepse i ka ataku direkt ata xhepin e tyre, buxhetin edhe ashtu të rënduar. Brenda për brenda prodhimit, pra kemi edhe mbështetjen për buxhet. Pra janë 20 milion euro që shpall thirrja për subvencionim të buxheve dhe nga biseda që kam pas me ministrin, Faton Peci, ministrin e bujqësisë, më ka njoftu që mund të ketë kërkesa edhe më tej, dhe si qeveri, si ministri financave, besoj që do ta merr mbështetjen edhe në qeveri, kemi shpreh gatishmërinë që të shtojmë edhe më tutje mjete. Po, dhe ti ndalni keqpërdorimet, sot ka ndodhur një val tjetër arrestimeve për keqpërdorim me subvencione, janë arrestuar. Po, bëhet fjalë për keqpërdorimet në të kaluarën. Po, në të kaluarën. Rasti që në VMC për keqpërdorimet në thirrjet e kaluara, pra s'ka të bëjë me këto. Dhe shpresoj që gjitha keqpërdorimet dhe gjithë keqpërdorusit vihen para drejtësisë dhe më duhet t'i përgëzoj edhe policinë, pra hetuesinë, për një punë mjaft mirë, por edhe prokurorin kushdo që është, se nuk jam ndjeni kush është, por përgëzime për punën që po e bëjnë, në mënyrë që gjithë keqbërësit t'i vendosin para drejtësisë. Edhe tjetra është mbushja rezervave shtetërore, pra edhe alokimi prej 10 milion eurove shtesë për të ble produkte cilat, pra vendore, cilat do të shfrytëzohen si rezervë shtetërore, në mënyrë që në të ardhmen, edhe nëse ka ndonjë lohatje prej ndonjë çmimi apo ndonjë mungesë afatshkurt, siç na ndodhi ta zojmë në fillim pandemisë vitin e kaluar me grurë dhe mill, shteti ketë mundësinë të ndërhyjë dhe ta stabilizojë tregun. Pra, janë disa që mund t'i prodhojmë vetë, rendimentet që mund t'i prodhojmë vendin tonë, ti kem të vendit dhe mos t'importohen. Po, sipas diskutimeve prapë i referohem ministrit, që po qese të kishin qenë realiste të mbjellat e grurit, si përfaqeve të grurit që janë deklaru për subvencionimin të kaluarën, ne s'do të kishin pas nevoj për import fare. Do thonë, kjo ka qenë që e kom marrë se informat prej ministrit. Prandaj, po shpresoj që me këto arrestimet e reja dhe me vënjen para drejtësisë të këtyre keqpërdoruesve, më në fund të kemi një sistem të shpërndarjes subvencioneve që është i drejtë dhe fair dhe arrin te bujku realisht. Po, jo të ndalët dikun rrugës si që ka ndodhë. Pra, janë një sër hapash, që si qeveri kemi ndërmarë dhe jemi në vazhdim duke ndërmarë, që tim shtesim edhe familjet në nevoj, edhe prodhusit, për edhe gjithë shëqëria, pra të mos ekspozohet në të ardhmen. Shto këtu edhe faktin që si qeveri, deri më tani, kemi insistu dhe jemi duke punu, që edhe barra saj përket, pra energjisë elektriket, mos vihet mbi konsumatorin. Për shkak se kemi pa gjitha shtetet në rajon, kanë shpallë krizë energjetike. Ne si qeveri jemi të përkushtu, me gjithë se edhe tek ne, pra është në kushtu rrethi dhe dita ditës po shtirësohet. Dhe është para lajmru, shtrejtimi i energjisë elektrike. Ne do të bëjmë gjithë gjithë që është e mundur, pra të parandalojmë veprimet të tila si qeveri. Qfarë mundet më bo për me parandalu ngritjen e tarifave, sepse KEKU ka kërku që të ngritën tarifa dikun për 7%, për shkak të çmimit shumë të lartë. KESKO, ka. KESKO. Sa përserim, po. Me që se KEKU është gjenerusi, po. Po, gjenerusi. 7% dikun për shkak të çmimit shumë të lartë të importit, logaritit 1 megawatt shkon deri 200-300 euro. Qka mundemi me bo nasi Kosovë? Me shpëtu nga kjo inflacion
që pëndodhe dhe në energjin globale. Për ne kemi fatin pra që kemi me gjithatë prodhim vendor, pra këtu me u rikthyte qështja prodhimit vendor dhe sa rëndësishme është me pas. Energjin elektrike, fatmirësisht e kemi një pjesë të madhe e prodhojmë brenda vendit, për e ashtë të situatën tash sezona dimrit, kur konsumi është paksa mëj lartë edhe diferencat do t'importohet. Dhe ajë qmimi që po thu, pjesa që importohet, qmimet janë 5 fishu, janë 6 fishu në tregjet ndërkomtare, dhe nëse vazhdanë kësisoj, më dhe o mësë se do të duhet të reflektuajnë tarifa. Por, soj përket se qka po bëhet, hiq më lartë këse sot, nëse zgabëj, ndërmarja publike KEKU, pra Korporata Elektroenergjitike e Kosovës, ka paralajmëru që po e rivendos në funksion blokun A4. Pra pas një remonti 7 mujorë që ka zgjatë, po këthehet, po rivendoset në funksion, dhe po besoj që dikun merë 3-4 ditë deri të kryhen ato procedurat për të arrit optimumin e operacionalizimit dhe të këtyn funksion për të prodhu energji elektrike, po besoj që shumë shpejt do të kemi kapacitet të shtuar në mënyrë që të zvoglohet sasia importit, pra të mos kemi nevoj të importojmë si shtetë dhe të mos ekspozohen edhe konsumatorët, por edhe prodhusit, sepse pastaj rritja e qëfar do tarife ndikon në gjithë zinxhirin e prodhimit. Minister, jeni kritiku shumë për refuzimin e gazjellësit amerikan dhe humbjen e fondit të MCC-s prej 200 milion eurosh. Në ndërkohë, raportu se Kosova ka humbur edhe një investitor tjetër serioz, një investitor francez të energjisë së ripërtreshme, energjisë me erë në vlerë prej 110 milion dolarësh. Cila është e vërteta? Po, dyja që në pavërteta, ta është nëse duhet përgjigjim shkurt, saj përket të pares, pra është sqarue, po besoj është stërë sqarue dhe në kuvend dhe në debatin parlamentar që e kishim, për edhe nga ministria Rizvanolli në shumë prej paracitjeve caj, që asë nuk është refuzu si projekt, por asë nuk jenë humbë mjetet. Asë nuk jenë humbë mjetet. Dhe më thonë, mjetet ka qenë një afat kohor kur është dasht me vendosë për çka do të shfrytëzohen. Dhe ne në bashkëpunim me MCC-in, kemi vendosë që të shfrytëzojmë për përmjërsim të rjetit energetik, në mënyrë që të zvoglohen humbjet, për përmjërsim ose përshtim të kapacitetit të ruajtjes, duke pas parasyshe investim, këto investime që po parashien të ndodhi në energjinë e ripërtrishme, pra kërkojnë edhe kapacitete akumuluse, pra trujtjes, se jo gjithdoherë prodhimi për shtatët ose për puthët me kërkesën. Pra sasia energjisë prodhuar, jo gjithdoherë për shtatët me energjinë që kërkohet nga tregu dhe duhet këtë akumulim, njërë që sërë që ka nevoj tregu, të lëshohet pra të shfrytëzohen rezervat e akumulimit, si dhe komponenta e tretë është ngritja e resurseve njerëzore. Pra kjo është vendimi dhe bashkëpunimi me MCC-in për cilin jemi dhe akordu bashkarisht. Dhe me thonë, nuk ka refuzim ashtu si që komentua se kjo qasje e qeverisë ndaj projekte amerikane po i luhat raportet me aleatin tonë matë madhë si që është shëbaja. Po besoj që saj përket këtyre deklarimeve, mund tjenë tash edhe deklarime ditore të opozitës, munges të skandaleve që i kemi pasë në kalume nga po këto qeveri që kanë qenë në opozitë, tash s'kanë, ndoshta dhe për shka me kritiku dhe do të shpikin situatat të tila, të cilat janë të paqena. Po mirë, përse vod një informatit tilë në opinion edhe opinioni e absorban si të tilë, kur thuet se u refuzu një projekte amerikane, edhe qytetarja absorban të tilë që paska ndodhë, qeveria Kurti e paska refuzu një projekte amerikane, paska pas guximin. Por ja që nuk është e vërtet, pra po e themë, këtë hapsire kam, këtë mundësi e kam, që ta sqaroj, njëjtë e ka pas edhe Ministra Rizvanolli, njëjtë në gja kemi bo edhe në Kuvendin e Republikës, kemi sqaru gjithë qytetarë që këto e në pavërteta, janë sqaru edhe me komunikatat nga MCC, që njoftojnë për bashkëpunimin që e kemi, edhe nga ambasada amerikane, pra gjitha këto përbësej kanë marë sqarimet e nevojshme. Nëse dikush nuk donë me i marë parasysh dhe me i dëgju është është tjetër. Saj përket të dytës, po ashtu është e pavërtet. Ministrja Hajdari, nga Minti, Ministria për Industri, Ndërmarsi dhe Tregti, e ka sqaru që ky projekt është në proces që para neve. Pra, përshka këse ligji për investime strategike... Dikon 4 vjetë ka zgjatë procedurat edhe nuk ka ndodhë, nuk është miratu investimi i këti investitori. Përshka këte procedurave të te zgjatura administrative... Përshka këse ka pasë ndryshimet të qeverive... Byrokratike... Sepse ligje parashet që këto pra të trajtohen në komisionin për katës, pas taj të miratohen qeveri, pas qeveris shkojnë duhet të miratimi kuvendit. Dhe kushtetuta, jonë,
dhe rregulloria e punës kuvendit dhe legjislacioni fuqia rregullon asaj që momentin që një qeveri bie dhe mbahen zgjedhjet, gjithçka që ka punuar një qeveri kthehet në pikën zero. Pra, gjithë legjislacioni apo gjithë raporti me kuvendin, me legjislaturën kthehet në pikën zero. Nëse është një projekt i mirë menduar, i mirë planifikuar, pse duhet kthehet në pikën zero? Pse nuk duhet të shtyhet prej asaj pike ku ka mbetur? Për shkak se kështu është dizajnuar legjislacioni në të kaluarën. Pra, këto e kemi trashëguar këtë situatë. Ne normalisht po humb Kosova, po humb investitor serioz. Nuk po. Që mund të shërbejnë në situata caktuara, sidomos tash kur flitet për një krizë energjetike. U tha se ky investitor investimin e tij do ta orientojë në shtetin qind në Maqedoninë e Veriut. Ashtu kështu. Tani nuk e ka thënë investitori. Ose të paktën nuk dijon që e ka thënë investitori këtë gjë. Siç e ka sqaruar ministria, investitori ka investime në rajon edhe të tjera. Pra, me sa kuptova, në Maqedoni kishte investim në energji solare. Kurse këtu është bëhet fjallë për energji me erë. Pra, s'bëhet fjallë për investimin e njëjtë. Kemi investime të ndryshme të pëtë njëjtit investitor. Në region. Dhe unë po besoj që ministria do të bëj pra shqyrtimet e nevojshme, do të kry procedurat e nevojshme, ashtu që të shqyrtohet. Me gjitha të, edhe do të pasë edhe një gjatë kujdes që jo çdo herë, pra mund të shihet kjo që si ndoshta modus operandi edhe për të tjerët që janë të interesuar, që në rast se nuk bën qeveria këtë veprim apo atë veprim, mund të zbrapse edhe investitorët. Kjo qeveri nuk ka bua asgjë për me zbrapse asnjë investitor serioz. Po çfarë investime kapitale pra keni miratu dhe i tash? Apo a keni plan? Ato janë në proces. Investimi tash së fund, misancën e fundit, ishte një investim kryesisht në fushën e bujqësisë dhe prodhimtarisë ushqimore. Për një kompani e cila në bashkëpunim me partner të tjerë ndërkombëtar, pra pretendon ose synimin e ka të investoj në kapacitetet reja prodhuese dhe ishte diskutimin në kuvend, mirë po duke pas parasysh që seanca ishte e stërzgjatën dhe zgjati 2-3 ditë, ministra atë moment kër u trajtu kjo pikë nuk qëllëj aty, dhe mbet që të shqyrtohet në seancën e radhës. Pra ka lëvizje dhe kemi për cilë si qeverin kuvend, me gjitha të gjdo investim, gjdo aplikacion kërkon kohë dhe shqyrtim. Minister, kur ishëm duke folë për këto shtesat me të mbëllë që fajt të kësu pak edhe qështjen e shtesave për fëmijet e lindur gjatë pandemis, e të aty më duket se është dhenë që është bërë një farë padrejtësie për fëmijet që kanë lindur vitit në 2020 i kop prej marsit apo nuk e di qysh është saksesht. Qështja tjetër është, pse nuk e keni bërë një selektim matë mirë, dhe më thëmë 10 euro shtesë si për fëmijën e një punëtori krahu, si për fëmijën e një zyrtari të lartë shtetëror, e njëjta shumë ipët për të gjithë. Për shkak se fëmijët duhet të jenë barabartë. Dhe këto duhet të mësojmë që në fillim. Po, a nuk i keni pas parasysh, a nuk është dashur pak një pas parasysh kategoritë sociale, shtresat sociale në vendin të? Edhe i kemi, kategoritë sociale marrin edhe ndihmën sociale. Kjo bëhet për të njëjtën arsye pse për gjithë fëmijët shkollimi është falë. Po. Po nuk themi që fëmijët e prindit që ka kritiku, çysh mundet 10 euro shtesa për një fëmijë të prindërve që nuk kanë dorë vratë mira financiare, nëse kanë ditë. Sigur për ata që ndoshta tyrat i kanë 2-3 euro se ma shumë. Pytja i në është pëse ata në të kalumën, ma si pas kanë ditë ma mirë, pëse nuk e bonë? Po pëse nuk e bonë, a nuk e keni po atë arsyshme? Jo, ne kemi thonë prej filimi që do të bëjmë kësisoj, dhe me këtë premtim kemi garu, me këtë premtim kemi fitu dhe këto për realizojmë. Tash, unë nuk besoj që ka ndë një vend tjetër në botë, ku qeveria kritikot, pëse po i realizojnë premtimet me cilat ka garu, apo jo? Jo, këtë vretja është për... Ne vetëm po realizojmë atë që kemi premtu. Për mënyrën se si po shpërndahen këto... Mënyra se si po shpërndahen, thash, për ne, duhet t'i mësojmë fëmit, që gjithë janë të barabartë, njësoj si kurse në shkollë, gjithë janë të barabartë. Pra, për pranim në shkollë publike, nuk thu që fëmiju i prindit varë për shkon falë, kurse këtë tjetëri duhet me pagu kaqë, a i tjetëri duhet me pagu kaqë. Ta më buna me ndohë... Për sakt pikresh, pra, ta më buna me i dalu fëmit. Ministër, flasim pak, jo pak po, atë sa duhet, me trajtu që është janë e projekt bugjetit vitit 2022. Është një bugjet prej 1.7 miliard euro, kene thënë se është bugjeti ma i madhë i miratuar edhe kështu është. 2.7. 2.7 miliard e 700 milion euro.
Po projekt buxheti, po konsiderohet se pëndohet kryesisht në skemat sociale, skemat e punësimit, bizneset start-up, produsit vendor, opozita po ashtu ka vrejtje se po e qumë buxhet të mashtrimit, buxhet të varfris, pasi tatim paguzve ju rritet barat tatimore, nuk është buxhet zhvillimor, nuk përmirëson mirëqenjen sociale, buxheti granteve, subvencioneve, nuk ka politik fiskale me orientim zhvillimor për sektorin privat e të ngjashme. Janë këto kritika që vinë nga opozita për projekt buxhetin aktual, i cili realisht është më i lartë i arritur deri tani në vend. Sakt, dhe po besoj nëse i lexon me vëmendje ato që i the, pra që janë të opozitës, fjalë të opozitës që i pas keni përmbledh, se kam qenë edhe në kuvend, a ditë kur u diskutu që është edhe me një moment ju thash që po më duke të pa nevojshme me dalë me repliku unë, kur ju vetë po replikoni me njëri tjetrin dhe po e kundërshtoni njëri tjetrin. Se në fillim, dikush thotë që ky është buxhet i mashtrimit, se nuk i keni para pa pra skemat sociale që i keni premtu, kurse më vonë, tjetri del thotë ky është buxhet i skemave sociale. Një tjetër thotë po e rrit një barën tatimore për qytetartë, kurse më vonë, fakti njëtin fjalim, thotë s'keni bo asë një ndryshim politikave fiskale. Fiskale, për me... Ta shë si mund të rritët barat tatimore pa bo ndryshim politikës fiskale. Dhe më thonë, mande i ka që nuk është buxhet zhvillimor, ose nuk është buxhet që rrit mirëqenjen, përshkak se po ipën pare subvencione në skema sociale, në mbështetjet start-upe, mbështetjet të prodhuesve. Ta shë më tregoni, qësh është mirëqenja ndryshe? Nëse nuk është duke ju ndihmu familje, nëse nuk është duke kriju vene të rejat punës me start-upe, nëse nuk është duke kriju vene të rejat punës dhe prodhim, duke im pështet prodhusit. Nëse kjo nuk është buxhet zhvillimor... Kur të kritika po vine edhe nga ekonomist, nga ish kryeministri Hoti? Po tash gjithta e kanë pas mundësin të kalu më tjene edhe ministra, edhe kryeministra, edhe mund të plasim për rezultatin e se cilit. Unë konsideroj që kjo është, pra si që dhe kemi thënë, është buxheti më i mirë që vendi ka pasë dheri më tani. Prek se cilën shtresë shëshërore dhe është i orientuar drejt një zhvillimi afatgjatë dhe qëndrushëm. Pra vetë fakti që ne për mbështesim është hera parë që prodhusit mbështetin këtë formë direkte që shpojbojmë ne, po besoj të regonë mjaftushëm. Kjo gjë nuk ka ndodhë formë parë, asë një herë. Në këtë mos dhe garanton zhvillim të përgjithshëm ngritje ekonomike të vendit? Gjo që edhe po e përjetojmë që tani, dhe më thonë, kemi edhe rritje të punësimit, me gjithë se prapo e them, se qytetartë me të drejt, disa mund thonë, po ja, po thu rritje ekonomike 10%, mund nuk më rritë paga. Pra do të tasëqaru që rritje ekonomike mund të përkthehet në rritje të pagavë, në ato shtete, do më thonë, në ato shtete ku ka punësim të plotë, ku shumica e populatës prajnë të punësuar. Do më thonë, nëse punësimi është 95%, rritja ekonomike në nënkuptan që është janë rritë dhe pagat. Rritja ekonomike të ne, ku pa punësia është ka që madhe, shpesh herë mund nënkuptaj rritje të njerëzve që kanë hynë të regun e punës. Jo do më zdo rritje të pagat të fyre që janë egzistus. Por gradualisht edhe aty dhe të vinë, pra. Do më thonë, synimi është që kemi shtrirje sa më gjertë punësimit, që gjithë qytetarë që në taftë dhe kanë mundësi për të punu, ta kenë mundësin të gjeni vend pune, këto po e bojmë duke im shtetë prodhusit, këto po e bojmë duke im shtetë trit, shumë shpejt do të aliansojmë edhe platformën për punësimin e garantuar të trive, edhe nuk besoj nëse gjitha këto, si që thatë, jë nda mjetë për punësimi, jë nda mjetë për start-upe, për prodhus, e për t'im shtetë familjet, e për t'im shtetë fmitë, e për t'im shtetë studentët, unë zdi që farë tjetër mund të aqush pas një budget zhvillimor. Shkuteve për një blok shumë të shkurt marketingut për të këthy prak me bisedën. Ministrë, do flasim pak edhe për çështjen e ndërmarrjes Trepça, për atë se çfarë kishte premtu kryeministri më herët se me projekt buxhetin 2022 do të investohen 70 milion euro në Trepçë. Pse nuk ka ndodhur kjo? Si do ta zgjidhni këtë? Kryeministri ka thënë që 2 vitet e ardhshme do të investohen 70 milion euro. Po. Pra jo të gjitha janë në vitin 2022. Fillohet në vitin 2022 dhe pastaj pjesa tjetër është edhe në vitin 2023.
Saj përket kësaj, ne kemi para pa në bugjetin e vitit 2022, mbështetje për ndërmarrjet, për investime, pra në ndërmarrjet publike, 40 milion euro, është në tabelën 1 të bugjetit. Dhe në pjesën tekstuale, pra theksohet që këto mjete dedikohen për investime në ndërmarrjet publike, Trepsha dhe Telekomi, më saktësisht. Pra, kjo është duke ndodhë, pse nuk ka ndodhë ende, se ende si jemi në vitin 2022, me gjitha të në bugjet e kemi para parë mjetet e nevojshme. Pra, është edhe kjo njëri pej premtime... Por jo 70 milion, ashtu si që pak të në tha edhe opozita, me 2022. Jo, 70 milion, kryeministri e mbaj mend, shumë mirë kam qenë aty, jo për një afat ma gjatë, ka thënë 2 vitet e ardhshme. Për 2 vitet e ardhshme, po. Do thonë 2 vitet e ardhshme, në nënkuptojnë që 20-30 milion mund t'i kemi 2022 dhe 40 milion potencialisht në vitin 2023. Përshkak se jo gjitha investimet mund t'kryhen brenda një viti fiskali. E qëfar përndodhë me hapsirën doganore në Trepë që u aktivizu si për e cëpuna? Terminali doganore është aktivizu, është duke funksionu dhe mesë jam DNI, pra është duke funksionu normal, mirë, si gjithë dhe duhej. Dhe kjo është pra vetëm njëri prej hapave, sepse, si që ka thënë edhe kryeministri, deri në verën, pra gjysmën e vitit të ardhshëm, parashohim që terminalet shtetërore, pra terminalet doganore shtetërore, të shtrim në gjithë territorin e vendit. Minister, sa i përket bugjetimit sektorve të ndryshëm me këtë bugjet për vitit 2022, ka kritika se nuk janë bugjetu gjykata komerciale, ajo e punës dhe gjykata administrative? Për këto, gjukata dhe për ligjet e reja, me qenë se gjukata komerciale është ligjë, pra projekt ligjë në procesën dhe, kemi para po kontingjencën për ligjet e reja që miratohen. Që është tjera part, pra që bëhet një bugjetimi t'ilë. Dhe kjo ndështë ta dhe shpesherë po i shtynë deputetet e opozitës të bëjnë kritikat të pa qëndrushme në fakt, përshak se nuk është se ndështë ta e kanë ledzu gjithë bugjetin dhe i kanë po edhe këto risit që i kemi vendosë. Pra kemi para po që për ligjet e reja që miratohen nga kuvendi, të kemi një kontingjencë për të nda mjetet e nevojshme për funksionalizimin e atyre ligje. Pra edhe me gjykatën komerciale, edhe me vetingun, edhe me gjitha këto momentin që hynë legislacioni në fuqi, ndryshimet ligjore në fuqi, mjetet bugjetore do të ndahen për kitazi. 100 milion euro janë nda për ushtrin e Kosovës, është bugjeti më i lartë i miratuar, që nga themelimi e pësë kësë ushtrisonë. A si vendoni të rritën kapacitetet? A janë mjetet e mjaftueshme për FSK-në këto? Me gjithse është shifra me lartë e miratume diritash. Për tash, në raport me bugjetimet të viteve të kaluara, kemi një rritje prej mbi 50%. Edhe përveç shtimit në pjesën e kapitaleve, investime e kapitale, pra për prokurimin artilleriz dhe armatimit, kemi para po edhe shtimin e numrit të rekrutve. Pra, kemi paralelisht 840 rekrut 3, që do të arrisin numrin e forcës sigurisë Kosovës, dhe të njëjtën kohë kemi edhe pajisjen me armatim modern, në bashkëpunim me aleatët të tonë, që realisht është armatimi i kohës më të fundit. Pra, nuk bëhet fjalë për blerje të mbetjeve apo diçka, po është armatimi më modern që ekziston, në bashkëpunim me aleatët të tonë, dhe falë mbështetjes edhe të tyre, dhe po besoj që mund të thot dikush që nuk është të mjaftushme, për është rritja më madhe edhe bugjeti më i madhë që ka ndodhë ndonjë herë për të mështetë FSK-në. Dhe pa tjetër që synimi ynë, si qeveri, është që aktualisht nga 1.3% e brutoprodhimit vendorë sa është, pra kjo bugjetimi i ri, gradualisht ta rrim edhe cakun prej 2%, që është standardi i NATO-s, me qenë se edhe synojmë të jemi antar i NATO-s. U përfol shumë çështja e shërbimit ushtarak me pagesë, pati mendime pro dhe kundra, se mund t'i kushtoj shumë buxhetit të shtetit. Ju çfarë mendoni? Po tash unë mendoj që... Me gjithë se nuk jeni nga kjo fushë, po e shtroj pyetje mos e jemi të buxhetit për ushtrim, po... Sa i përket financave, mendoj që deri në fund të mandatit, jam mëse i bindur që do t'ja dalim pra edhe këtë premtim të implementojmë, nëse jo mund shtyhet për fillimin e mandatit dytë. Mirë, po konsideroj sa i përket hapsirës bugjetore dhe ngarkesës bugjetore, të njëtë nxaj kanë thonë edhe për shtesat për fëmi, që s'do të mundën i mi realizu, si kini bugjetu, ku do t'i merë një mjetet, po ja që po kemi mundësi dhe fillum.
dhe do të zgjerohet gradualisht. Pra, e njëjta gjë vlen edhe për premtimet të tjera, që po, mund të ketë barë shtesë bugjetore, me gjitha të duhet shikuar edhe nga prizmi i benefitev që ka. Dhe pëthonë, për shërbem të detyrueshëm, Usharak? Po, jo të detyrueshëm per se, dhe më thonë, po besoj që është sqaru, dhe prapë me gjitha të modalitetet do t'jenë që është jeni diskutimi publik që do t'i parapri një vendimarje t'il dhe një legislacionit të t'il, por unë konsideroj që është parapatu alternativa, ose do dojt parashi edhe alternativa për shërbim në punë publike si alternativ, pra se ka dhe aso që mund të mos jenë të interesuar që të kjenë pjesmarje në ushtëri. Minister, kur jemi të FSK-ja, do të përmendim edhe faktin e ndrimit të komandës që ndodhe në këtë javë, po të spekulime apo mendime, deklarimet ndryshme rreth asaj se a u shkarkua komandanti dritashëm General Lejtnant Raman Rama, apo dha dorëheqje? Kjo është e pa qartë. Qëfar ka ndodhë realisht? Po besoj që është mjaftë e qartë marë parasysh deklaratat edhe të ministrit, për edhe të ish pra komandantit, me qenë se kemi edhe një postim nëse zgabojnë rrjete sociale, pra ku ata bjën taku, kanë diskutu dhe ka ndryshim të komandës si që ka gjithëherë. Pra, jo, asë një post nuk është asë i përhershëm, e asë i fiksuar. Po para kohë, u raportu se procedurat për shkarkimin e ti ka njës para 2 muajsh dhe kjo mësë marveshja po këto pak njëtësit ka ndodhë pikresh në rastin kër Ministri Mehaj ka kërku komandantit Raman Rama, komandantit të risa ndodhë kjo, për t'i dërgu 4 autoblinda në veri të vendit të ngjyrosën me të kaltër, të dërgonë atje për t'i dalë në ndimë policisë së shtetit, cila është e vërteta, sepse vërtet nuk... Po bëse që e vërteta u sqaru dërim e tani, edhe publikisht, por edhe nga Ministri Mehaj, sot që ishte në raportim në Komisionin për Siguri, dhe kishte pra edhe deputetet e opozitës, e kanë dëgju sqarimin, me gjithë se nëse zgaboj, kishtë edhe dyrë të mbyllura, me qenë se dojtë deklarante edhe për qështje tjera që kanë bëjnë me sigurin, dhe jo do mos do të duhet dijen nga publiku, por me gjitha të kjo po besoj që është sqaru, dhe janë dëtë gjitha sqarimet të nevejshme që... A guzat ndodhë kjo ati kërkohet një komandanti, kur dihen regullat strikte, ligjet strikte të ushtrisë, Por ju me gjitha të povazhdoni, të supozoni që kjo gjë ka ndodhë, kur kjo gjë është qaru që s'ka ndodhë. Ta shako në opinion, dhe me thonë, dhe kjo ishte paqartësia në opinionin publik, sa u shkarku, apo dha dorëheqje. Faktikisht, procedurat për shkarkimin e ti ka njësur, qysh në kohën kura i refuzoj që ti dërgoj automjetet, autoblindat atja në veri, autoblindat e... Dhe me gjitha të ju povazhdoni, të insistoni, duke supozu për një gjëtë që tash më është demantu. Pra, ka një demand për këtë qështje, ka një tregim dhe një sqarim që nuk ka ndodhë një gjë e tillë, nuk ka ndodhë as ajo që është pretenduar nga mediat, as ajo që është pretenduar, ose të pak të nga zyrtarë të opozitës. Po tash, unë nuk mund të më mbani as mu, as Ministrin Mehaj, as këtë jetën qeveri për gjegjes, për informacionet që i plasojnë palë të treta, nëse këto nuk kanë dalë prej kanaleve zyrtare dhe në fakt sqarohen dhe vërtetohen që nuk kanë qenë ashtu nga kanale zyrtare. Jo shdo vendem edhe shdo urdhër bëhet publik, po në regull. Të flasim pak edhe për çështjen e vjedhjes e arkës e shtetit që ndodhe në mandatin e qeverisë kaluar, rreth 2 milion jam vjedhur nga arka e shtetit. Deri ku kanë shku procedurat dhe a mund të rikthehen, pyetja është a mund të rikthehen këto mjetet vjedhura? Tash procedurat ku kanë shku, po besoj jeni në dijeni që prokuroria kanë ngritur akt akuzë dhe është duke zhvillu procesi gjyqësor ndaj dy të akuzuarve. Sa i përket mjeteve, një pjesë nga ajo që është sqaru në të kaluarën, një pjesë e mjeteve janë të ngrira, pra të bllokuara në përllogarit e atyre bizneseve që shihet, pra që është dokumentu që janë shpërnda mjetet në disa bizneset, me cilat pretendohet që ka operu, ka pas bashkëpunime afariste i pandehori, ose i akuzuarin këtë rast, dhe mirë për një pjesë tjetër dhe janë tërheq në formë cash. Një pjesë ka që kanë shku edhe jashtë shtetit, dhe pritet, pra prokuroria ka vendos dhe gjyqësorit që
të pritet deri në epilogun përfundimtar të rastit, pra dhe tek atëhere të lirohen edhe këto mjetët që janë të blokuara në mënyrë që t'i kthehen fesarit. Në këtë fund të flasim edhe për marrëveshjet e arritura në Shqipëri javën e kaluar mes dy qeverive. Ajo si më historike u cilësu heqja e formale e kufirit mes Kosovës dhe Shqipërisë që qytetarët e Kosovës dhe arnasjelltas të kalojnë pa u ndalur, gjithçka të regjistrohet vetëm përmes kamerave të sigurisë. Ju si e vlerësoni? Unë e vlerësoj. Është dashur të bëhet më herët kjo? Po besoj që është momentin e duhur. Po besoj që është dashur të bëhet edhe më herët. Ndoshta kemi shtete në Evropë që bëjnë këtë gjë tash e sa dekada. Pra nuk ka kufi. I njëjti sistem është ose kufiri është vetëm si një relikt aty mes të dy vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe nëse shtetet e Bashkimit Evropian kanë arritë që s'kan asgjut njëjtë, ndoshta shumica prej tyre që kufizohen me njëra tjetrën kanë arritë ta implementojnë një sistem të tillë, pse të mos e bëjmë ne që flasim të njëjtën gjuhë, kemi të njëjtën kulturë dhe jemi populli i njëjtë. Pra, besoj që është dashur bëhet më herët, por edhe tash më mirë vonë se sa të mos bëj fare. Një rëndësi e veçantë konsiderohet edhe marrëveshja për Hekurudhën, Prishtinë-Durrës. U tha se dy qeverit do të fillojnë studimin e fizibilitetit, kanë caktuar një fond buxhetor për vitin 2022. Sa kohë do të marrë kjo Hekurudha? Si janë parashikimet? Ministër, me qenë se është shumë e rëndësishme për këto dy shtete, për ta shkurtu edhe më shumë rrugën mes dy vendeve. Tash, rruga është, si tem, rruga e transportit të veturave është shkurtu, me gjitha të synimi ynë është që integrimit të lotë më tej, pra të kemi edhe transportin e maldrave, nga porti Durrësit, pra që të bëhet edhe kjo lidhja e transportit maldrave në mënyrë që të kemi një integrim edhe të më të tjeshëm edhe ekonomik. Pra përveç se lëvizjes e lirë të njerëzve, të kemi edhe shtim të lëvizjes së maldrave. Saj përket periudhave dhe afateve kohore, nuk jam ndoshta personi i duhur që mund të flasë për këte, mirë po për saj përket aspektit financiar, konsideroj që do të jetë arritshme, me qenë se kemi edhe Bashkimin Evropian që tashmë ka miratu pra planin ekonomik dhe investiv për Ballkanin Perëndimor dhe parashë miliarda investime pikrisht në infrastrukture, ku edhe shteti Kosovës dhe Shqipëria parashihet pra të kenë edhe hisën e tyre të përfitimit nga ato fonde dhe janë pikrisht projekte të tilla që do të mbështeten, pra projekte që integrojnë dhe rrisin pra zhvillimin dhe integrimin ekonomik. E cilat janë marrëveshjet tjera që e prekin direkt ministrin e tuaj, zoti ministër? Po është edhe marrëveshja për lehtësimin e procedurave doganore, pra janë heq shumica e procedurave byrokratike që kanë qenë edhe skaneri e këto, pra është bënë në bazë të rrezikut. Nëse zgaboj vetëm 1 në 10 maune, tani kontrollohen, ose do duhet kontrolloheshin nga skaneri me operacionalizimin e marrëveshjes. Janë nënshkruar edhe disa protokolle të tjera, sa i përket njohjes së dyanshme të blombave të mauneve. Pra ka shumë e shumë gjëra tjera, është edhe pikat doganore që janë pra në portin e Durrësit dhe Porto Romano që parashihet vendosen. Dhe një pik tjetër. Po, dhe gjitha këto, sa i përket lehtësirave të procedurave doganore, ashtu që qarkullimi i mallrave të jetë sa më i lehtë dhe ta vrejnë sa më pak këtë kufirin që e kemi pra virtual, qysh edhe u liru pra për qytetartë. Sa po zbatohen marrëveshjet e arritura deri më tani, sepse edhe në pjesën e zbatimit të këtyre marrëveshjeve në 16 para prakjes, sepse kjo ishte e 7-ta, ka vrejtje se nuk po jetësohën, nuk po gjenë zbatim, ndoshta për munges të koordinimit të dy shteteve për të jetësu, për të materializu ato. Mund tjetë edhe çështje mungesës koordinimit ndoshta të kaluarën, për më shumë konsideroj që ka qenë edhe mungesës seriozitetit që në fillim. Pra nëse i shef shumica aty në marveshjeve që janë në nshkru, janë memorandume bashkëpunimi ose mirëkuptimi. Pra memorandum në kuptov shprejhje vullnetit mirë, por jo obligim për të vepru. Marveshjet që kemi në nshkru ne, pra kanë edhe obligime dhe detyrime ligjore. Madje marveshja që kemi për sigurimet sociale, që kemi në nshkru që pashtu bie në fush veprimin e ministrisë që drejtoj, duhet edhe të ratifikohet si marveshje tjilë. Pra logaritet marveshje ndërkomtare. Madje është edhe një kriter që plëcohet në kuadrë të MSA-së. Dhe më thonë, këtë vit kemi në nshkru një marveshje ndërkomtare sa i përket sigurimet sociale. Pra, seriositeti që në start, që në hartimin e këtyre marveshjeve ka qenë më i madhë kësoj radhe, sepse kemi dashur
të punojmë për diçka konkrete dhe të prekshme nga qytetarët. Në kaluarën kanë qenë më tej për shprehje e vullnetit në letër. Dhe tash të presim pra rezultatet se si do të zbatohen të marrëveshjet e arritura. Kretë në fund, minister, po dalme pak edhe të politika, sa ju ka prek juve kjo rezultati fundit në zgjedhjet lokale, sa ju ka bo me reflektu, ka zërat ndryshëm se qeveria Kurtit nuk do të mund të përfundoj mandatin dhe kjo është rezultati këtyre zgjedhjeve mund të jetë një prej treguesve. Ju si i komentoni gjithë këta zëra? Unë nuk e shasi, saj, zgjedhjet lokale çdo herë është dëshmu që janë loj tjetër dhe luhen me regula tjera në raport me zgjedhjet nasionale, ma dim duhet të i referohem edhe duket Gleukë Njufca, që do të mjafton të ndoshta një 2-3 vota ma shumë me i pas në komunat e duhura që ne me dal fitusit. Pra do më thonë, si tërsi e komunav, mund të figurojnë ndoshta 4 komuna, mund të mos jenë përfaqësuese për një qeveri që u hesh me 50.28%, mirë por nëse do të kishin mjaftu 2-3 vota që të arrinim gjysmën e komunat, pra dilim të partë me komunat e fituara, do të thuaj një tregim krejtësisht ndryshe dhe po bëhet fjalë për 2-3 vota. Pra nuk mund të flasim domosdoshmë. Po për një përgjysmim vota është krahasu me zgjedhjet e përgjithshme. Po prap po them, domethënë është lojë me rregulla të tjera. Kemi kandidatët për asamble, a mund të jetë kjo ndoshta një farë forme, një farë doze e zhgënjimit të qytetarëve në raport me atë se çfarë keni premtuar në fillim gjatë fushatës? Nuk besoj që ka doza zhgënjimi, për kundrazi, ne po bëjmë të pamundurën, pra që, si që thash deri më tani edhe në fillim të misionit, po realizojmë gjitha premtimet që i kemi dhonë. Vetëm na duhet kohë. Premtimet që i kemi dhonë janë për gjithë mandatin, pra për një mandat 4 vjeqarë. Deri më tani, ende pa i bo një vit, kemi realizu shumë pej premtimeve, cilat kundërshtarë tonë politikë, opozita, na kanë thonë që s'keni me i realizu kur. Pra kanë thonë, asë si keni në bugjet, janë të pamundshme, janë të parealizushme, janë premtime të pavërteta. Ne kemi realizu ende pa i bo një vit. Kështu që krejt që ka duhet është të kemë durim, mandati vijesh pra kompletohet shumë shpejt, edhe do të shofim që gjitha premtimet që i kemi dhonë, do të jenë të realizume dhe rinë fund mandatit. Dhe ju besoni se do të përfundoni mandatin, do të përmbushni? Po, nuk besoj që një qeveri më herët ka pasë mbështetje më gjerë se sa që kemi ne. Sepse e keni edhe shumicën parlamentare dhe kjo ju bën një pozit shumë të fuqishme, po me gjitha të ka ngecje të miratimit të ligjeve, të plëcimit të agendës legislative, ka dështim të mbledhjeve të kryesis, këto i atribohen qeveris Kurti, zëri ministë. Mbledhjet e kryesis nuk mund t'i atribohen qeveris, me gjitha të kuvendi është shtyllë tjetër. Po kuvendi po partisë si lëvizje vetëvendosje. Kurse si lëvizje vetëvendosje, në bashkëpunim edhe me listën Guxo, pra ne kemi numrin që na e përcaktoi rregulloria e kuvendit të kryetarit dhe nën kryetarit, pra të antarëve të kryesisë së kuvendit, i cili për fatin se si është dizajnuar rregulloria, megjithse kemi shumicën në kuvend, nuk e kemi shumicën në kryesi. Pra nevojiten edhe deputet ose antar tjetër të kryesisë në mënyrë që të bëhet kuorumi për të vazhduar edhe për miratimin e ligjeve. Megjithatë rregulloria parasheh që në raste pse ka ngjecje në diskurumi edhe kryetari i kuvendit legjislative? Pse ka ngjecje në agjendë legjislative? Po tash nuk di nëse ka ngjecje. Sa i përket qeverisë, ne kemi proceduar disa projekt ligje, ndoshta jo në tempo. Nuk janë vetëm të opozitës, po janë edhe të organizatave që monitorojnë punën e kuvendit të Kosovës. Po tash sa i përket kuvendit si kuvend, është një katërta. Po sa i përket kuvendit si kuvend, pra duhet keni parasysh që kishim disa raste momente kur për shkak të mungesës së opozitës dhe për shkak të mungesës kurumit nuk caktoi seanca. Kishim edhe një 2 muaj me zgjedhje lokale ku një pjesë ndoshta e deputetëve mund të kenë qenë edhe në teren. Dhe ishte një periudhë ku në mandatin ton 8 mujor, ndoshta 2-3 muaj, ka qenë edhe pushimi i verës, do më thonë, po thuj se gjysa e mandatit që kemi tani, ku vendi mund të mos ketë qenë në kapacitetin e punës të plotë, për që besoj tani e tutje, do t'jenë shumë të përkushtum në procedimin edhe shpire përporat agendës legislative. Po shojmë shpesh edhe munges të ministrave në seansa. Kjo është një fenomen që e përcjell me vite tona legislativin tonë.
A ka mundësi ndonjë ndryshim ligjor që kur s'është ministri të paktën të jetë zëvendës ministri, sepse këto nuk e mundëson legislatura? Me gjithë se unë tentoj gjithë herë pra që duke marë parasysh përgjithsin dhe logaridhenjen që kemi ndaj kuvendit, unë personalisht tentoj që sarë që është e kam të mundur tjema aty, sarë që ka se ju sajnë i regullë. Nuk besoj që kam mungu ndë një seansë, do shta mund të këtë ndodhë që kam dalë para se të përfundoj, se s'kam pas pika tjera që kanë qenë për t'i prezentuhon, për nuk di nëse kam mungu ndë një seansë dhe risat. Mundohem t'jem njaft i regullt. Me gjitha të, ka një problem përsa i përket aranjimit, si do mos kur kemi seansat të zgjatura, kur zgjasin më shumë se një ditë. Sepse një minister mund të caktoj, të zëmë nëse caktoj dita e ente si ditë seance, e blokon komplet agendën dhe caktoj ndë një takim, përshak se logarit që do tjetë seance të ente. Po pak në tjetë në pjesën e vetë. Mirë, po nëse seance vazhdojnë edhe të premtën, pastaj është problematike që gjitha takime që janë shty për të premtën të anullohën edhe një herë. Dhe kjo për në ndodhë. Konsideroj që ndoshta mund të, ose të logaritët që të ndryshohet regulloria punës ku vendit ku, edhe ose zëvendësusit e ministrave tjenë aty prezent, ose gjindet në do një form tjetër, po me gjithatë deri të arrim aty, në konsideroj që si cili prej nesh, me gjithatë duhet tjetë në kryet detyres dhe të kjetë prioritetet përsoj përket logaridhenjes ndaj ku vendit. Ministrë, unë të falem dhe të shumë që ju përgjigjët ftesës omë për këta intervjist në Argument Plus. Falem dhe të dhe. Pra, ndoqët intervjistën me Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, zoti Eguran Murati, falem dhe për momentin të uaj dhe mirëmbeqje.